urdhër të shokut Enver Hoxha më 26 qershor, forcat partizane kaluan në shkumbim. Përparimi i shpejt i partizanëve krijon panikën në Tiranë, ku që strukur qeveria Kvislinge në komandën e Gestapos në qendrën e legalitetit e dballit kombëtar. Oficeri Engles Maklin që rinte pran Abaskupit një fëj qendrën e vetë. Lanin rëzikohet nga përparimi i partizanëve. Kaloni me gjdo kushtfyrin e tyre në zona tona. Dërgoni me urgjens armë. Nuk vonoj dhe komandanti suprem i forcave aleate të mezdhëut i dërgoj këte ultimatum shokut Enver Hoxha. Duhet të kërkoj që të bëni që mos brana fuqisuaj për të maluar forcat tuaja të marrin masa armisore të numerik forcave të Abaskupit. Detyrohem pra të bëj personalisht përgjigje. Dhe ja përgjigja e shokut Enver Hoxha. Si bali kombëtar, si legaliteti me Abaskupin në kry, si bandat e shevqet vërlasit dhe krerët e dibërs, janë në bashkëpunim direkt me komandën ushtarake Gjermanin në Shqipëri dhe pështetja kryesore e qeverisë Kvislinge të Tiranës. Në të njajtë në kohë shoku Enver Hoxha i drejtoheshe shokut Hagjileshi me këtë letër. Inglezët në asë një mënyrë mos i qasni të putin hund në punë tona. Dhe në rast sa ta nga të rohen në parin, dhe i zini me ta, ose në një dokument, nuk kini përves se t'i lilni dhe t'i shëqroni në shtabi jonë. Dhe mos gënjehini e t'i marni për arbit. Ka arbitraje në mes nesh dhe armitve që në leftoj. Dhe në rast se Englet u propozoj një gjatë të tjilë, ju i dëboni krejt, mos i mani asë në shtabin e juj, dhe në lajmëroni për një herë shne. Në shtator 1924, forcat engleze zbarkuan në Saram. Qëllimi që i qartë, Shqipëria duhe i këtyër dhe një Greqi të dytë. Por Shqipëria kishte zot popullin e armatosur me në kry partin komuniste shqiptare. Trupat engleze u deturuan të ikin anej ma ishin ardhë.